Jemi. Florian, ironia jote për kryeministrin dhe me lidhje me aeroportin e Vlorës ishte shumë interesante. Na ilumino pak pse pikërisht kjo dhe ku konsiston kjo ironi? Ironia konsiston në faktin që si çdo projekt, edhe aeroporti i Vlorës është një projekt që ka ngelur pezull. Pra, siç është porti i Durrësit ose marina e Durrësit dhe shumë projekte të tjera, inceneratorët, projekte të cilat kanë nisur për sa i përket korridorit Adriatiko-Jonian, e njëjta gjë me specifikën e aeroportit të Vlorës. Mirë, po në aeroportin e Vlorës ka një specifikë themelore, sepse kemi të bëjmë me një aeroport që duhet të ishte shumë shumë i rëndësishëm për Shqipërinë e Jugut, për turizmin dhe për vetë jetesën e atyre zonave atje. Po kjo nuk ndodhi, pasi siç edhe është parë edhe në media dhe në vendimet e gjykatave, aferat korruptive të fshehura mbas atij aeroporti tregojnë se tashmë është pezulluar gjithçka dhe kjo është vetëm në dëmin e të gjithë komunitetit, po në dëmin e gjithë Shqipërisë. Dhe si hyn Rama në lojë me Po Rama është njeriu që e ka mbrojtur, e ka promovuar, e ka propozuar atë projekt dhe normalisht Rama është personi i cili është edhe përgjegjës për mos realizimin dhe mos përfundimin e atij projekti në kohë. Faktikisht është parë që ai aeroport më shumë se sa njerëzve dhe më shumë se sa atyre shtetasve që vinë edhe frekuentojnë jugun, i intereson turizmit elitar. Edhe për shkak të investimeve që janë bërë në pjesën e jugut, ku plazhet pothuajse çmimet janë marramendëse për t'u deri diku për t'u asimuluar dhe nga njerëzit. Ato shtresat e mesme, nëse ka akoma shtresë mesme, po flas. Je duke folur me një njeri që ka punuar shumë gjatë në sektorin e turizmit dhe që ka mbaruar një edukim për këtë pjesë. Turizmi në Shqipëri, unë në 2012 këtij që është sot kryeministri kam propozuar disa ide për turizmin që unë mendoj në atë kohë nëse ti do të vinte në qeveri. Pasi unë e kam votuar një herë, nuk e mohoj, se kam votuar një herë, nuk kam qenë kurrë antar partie, por kam votuar rotacionin në 2013. Aeroporti i Vlorës, si çdo lloj projekti tjetër, në momentin që këto projekte vendosen në formë personale nga kryeministri dhe nuk bëhet një studim i zonës, në qoftë se ai aeroport duhet të vendosesh, zhvendose pak më në veri, ndoshta në një zonë aty afër, po jo pikërisht në atë vend ku ka shkaktuar edhe polemika në Bashkimin Evropian dhe në komunitetet të tjera, të cilën organizatat që mbrojnë mjedisin. Si çdo gjë që ngjizet në këtë lloj forme, pra kur një kryeministër nuk pyet dhe vendos vetë se ku do të bëhet projekti dhe si do të bëhet projekti, natyrisht edhe aty ngjet, sepse aty fshihen pikërisht interesat. Dhe si çdo gjë tjetër në Shqipëri, kryeministri është përgjegjës, pasi ai është iniciatori dhe mbrojtësi. Nëse kryeministri nuk do ta mbronte, nuk do ta promovonte, nuk do ishte ai që do ta deklaronte fort dhe ta mbronte fort atë projekt në media, vetë brenda politikës, por edhe në hapësirën ndërkombëtare, atëherë ne nuk do kishim dyshime sot se ai kryeministër dhe ish kryeministri është e përfshirë në aferën korruptive të aeroportit të Vlorës. Të Vlorës. Do të shohim si do të shkojë, sepse kemi edhe një biznesmen shumë të fuqishëm, siç është Behgjet Pacolli, i cili duket sikur çështja nuk do ta lënë me kaq, por luftën e tij ligjore do ta vazhdojë edhe në gjykatën e arbitrazhit. Flori, duke biseduar bashkë, ne zbuluam dhe një fakt tjetër, që Flori është i pari që ka sharë në gjuhën anglisht. Ma kujto pak shprehjen? "Listen to me, you son of a bitch." Pse pikërisht kjo? Sepse ai nuk dëgjon askënd. Është një metaforë, duke qenë se ne na ka sharë gjithkohës, qenë hane, ju sorra, ju sharlatan, i terrorist, që është një nga deklaratat më të pa precedenta që ka ndodhur në këtë vend. Dhe këtu e kam bërë fjalën për Taulant Ballën, por ai e mbrojti në grupin parlamentar. Ai mendon se ne nuk i ndjekim fjalimet e tij dhe ato mbledhje që bën, ne i ndjekim me shumë vëmendje, sepse ndjekim edhe rrënimin e tij mendor dhe rrënimin e qeverisë së tij. Okej, sigurisht që ka shumë interes për njerëzit që nuk e njohin dhe mungojnë këtu në shesh prej ditësh dhe pyesin çfarë po ndodh në protestën, a do të vazhdoj protesta. Ju bën përshtypje numri i pakët, por nuk ju bën përshtypje ato që thuhen aty, që besoj se ajo do t'ju bëj përshtypje, mesazhet që lëshohen nga ai shesh dhe nga ai podium i ngritur enkas për njerëzit për të dëgjuar dhe për të folur aty se çfarë ata kanë, pakënaqësitë e tyre, se në fund fundit kjo nuk është më një protestë për mendimin tim, është një ndërgjegjësim. Absolutisht. Që njerëzit dalin dhe flasin çdo ditë. për të bindur njëri tjetrin sepse ky njeri është i paduhuri për të qeverisur. Si mendon se do të shkojë protesta? Për ata që kanë janë skeptikë dhe për ata që kanë pikëpyetje, Flori, në lidhje me këtë gjë. Shumë njerëz këtu edhe në diskutimet tona që ne kemi me njëri tjetrin shpesh thuhet që kjo ishte një forcë e madhe e Zotit në momentin e duhur për mos të lejuar rrënimin e mëtejshëm të shoqërisë. Në fjalimin tim në protestë ti e pe se unë fola për një situata të premtimeve të cilat nuk janë realizuar kurrë, si çdo gjë tjetër në këtë vend, pra unë mora në aspektin e infrastrukturës ose e ndërtimit të këtij vendi, por nëse futem tek gjendja sociale e vendit, jemi akoma shumë herë shumë herë më keq. Pra kemi një sistem i cili që nga viti 1991 pavarësisht premtimeve se Shqipëria do të ishte një shembull evropian, se ne donim Evropën, duhet të kishim arsimin, shëndetësinë, të gjitha shërbimet, infrastrukturën, duhet të kishim si Europa. Ne nuk kemi asnjë projekt të realizuar nga fillimi deri në fund sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Kjo është një. Protesta bashkoi pikërisht këtë fryrje të madhe mashtrimesh në të gjitha anët politike, duke i shkarkuar pikërisht në një shesh, duke thënë mjaft më, ne jemi këtu, ne vendosim dhe ne duhet të pyetemi për jetën tonë. Nuk mundet kurrsesi që shteti të drejtohet në formë të personalizuar. Kjo gjë duhet marrë fund, kjo nuk ndodh askund. Kështu nuk shkojmë në Europë. Në fund të ditës, shqiptar, ne si shqiptar kemi qenë gjithmonë të civilizuar, gjithmonë e kemi përqafuar lirinë. Edhe vetë na emër na ilirët e kemi prejardhjen, edhe ata e quajtën veten të lirë, sepse ata zgjodhën të ishin të lirë në një moment kur bota ë kaloi në një Një sistem, në një sistem. në një epokë, në një epokë të re. Patjetër. Kështu që kjo është protesta është një shpirt shumë i bukur i këtij populli, i cili pavarësisht mundësive të prezencës së njerëzve, po nëse ne marrim protestën e madhe e cila u bë dy protestat e mëdha, një në, një ndër protestat më të mëdha, sipas mediave ndërkombëtare thuhet se kishte mbi 400.000 njerëz. Atëherë, për çdo person që është këtu në protestë, janë 4 veta minimalisht një statistikë e pathënë nga politika, po që është një statistikë e vërtetë, janë 4 veta që nuk kanë ardhur dhe që janë në familjet e tyre. Është si për shembull në rastin tim, që unë kam pasur 4 veta po themi kanë qenë shumë më shumë, por po themi 4. Kështu që në qoftë se marrim këto 400.000 në shesh dhe 1 200, 1 milion e 200 mijë në shtëpi, atëherë kjo bën edhe ato numrat e mëdhenj të një populli i cili ka reaguar. Po, në këtë lloj matematike. E ndoqe sot kryeministrin për spellimin, le të themi, të fjalës besa? Ke një koment, ke një Është një ironi? Po, është një sipërmarrje e madhe që një kryeministër i pabes të marrë përsipër të shpjegojë besën. Besa është thënë ndër shekuj. Shpesh ky kryeministër duke qenë occidental në natyrën e vet, ai shpesh do që të jetë ai i pari të thotë ai gjërat përpara dhe ne duhet i marrim thjesht si të besueshme dhe mund mos të argumentojmë fare sepse ai gjithmonë ka të drejtë. Kjo është një çmenduri. Ky kryeministër i cili e ka humbur fillin fare që është përgjegjësi për gjithçka, merr pjesë të shpjegojë dhe fjalën besë e cila është thënë shekuj e shekuj më parë që prej gjenezës së këtij vendi.